Separatistët pro-rus në lindje të Ukrainës shpërfillin marrëveshjen e Gjenevës. Ata shprehen se nuk do të largohen nga ndërtesat qeveritare që kanë nën kontroll duke sfiduar autoritetin e Kievit zyrtar dhe duke kërcënuar paktin ndërkombëtar të arritur mbrëmjen e Sëmundjes. Sipas tyre, qeveria e re në Kiev është e paligjshme, kështu që ata do të vijojnë qendresën derisa ajo të largohet. Rusia, Ukraina, Bashkimi Evropian dhe SBA ranë dakord gjatë bisedimeve të Gjenevës në Zvicër që grupet ushtarake të paligjshme në rajonet lindore të Ukrainës të largohen nga ndërtesat qeveritare. Megjithatë, tensionet vijojnë në këtë pjesë të vendit ku mbështetësit e Rusisë, një pjesë të cilëve janë të armatosur, mbajnë të zaptuara institucionet në të paktën 9 qytete.